Djel salën e teatrit, Qendra Kulturore Sarandës ka shfaqur aktivitetin artistik të radhës, koncertin recital me valle popullore me motive nga krahina të ndryshme të vendit, si dhe kërcime moderne. Ditën e djeshme në salën e teatrit të qytetit në vazhdim e aktiviteteve artistike që Qendra Kulturore Sarandës ka dhënë gjatë këtij viti, sektori koreografisë në këtë qendër përgatiti dhe shfaqi për spektatorët koncertin recital me valle popullore nga treve të ndryshme të vendit dhe kërcime moderne. Ky sektor ka krijuar disa grupe valltarësh që përfaqësojnë grup mosha të ndryshme, duke filluar që nga fëmijët e kopshteve dhe deri tek nxënësit e gjimnazit, që tashmë kanë vite që ushtrohen me vallen. Këto grup mosha ishin prezente edhe dje në koncertin e dhënë. Në një koncert që çdo të ngjall interesim tek prindrit, gjyshrit, motrat dhe vëllezërit e fëmijëve pjesëmarrës, të cilët nga viti në vit përbëjnë një numër të madh që ushtrohen me vallen. Të parët ishin fëmijët e kopshteve që tërhoqën vëmendjen me gjallërinë dhe sinqeritetin e tyre në skenë, duke u bërë objekt filmimi i kaq aparateve dhe celularëve në sallë. Vallet me motive të jugut, vallet Tiranës, ekzekutuar nga vajzat e moshës 14-15 vjeçare, krijuan interes te spektatori. Gjithashtu tërhoqën vëmendjen dhe u duartërokitën gjatë vallet me motive kineze, indiane dhe arbëreshje. Ndërsa, kërcimet kontemporane me intimitetin e detajeve koreografike të ekzekutuara nga çiftet e valltarëve ishin mbreslënëse. Still losing in our heads, it's gonna bring us to
E veçant ishte dhe valli me motive humoristike kërcyer nga dy valltarët tashëm të njohur, Lavdërim Toska dhe Ernel Bozgo. Në koncert kënduan këngëtarët të njohura si Vanessa Sono dhe Renaldo Gaci, ndërsa voglushja Leonora Sinoimeri me saksinë e saj në interpretim bëri për vete spektatorin. Mbresa la dhe këngëtari e re Gliqeria Kola. Koreografi Fatmir Saraçi mbas faqes është shprehu. Koncert i radhës i grupeve amatore të qytetit Sarandës në përbërje saj kishe valle me motive kosovare, veriut, Shqipëria mesme, Shqipëria jugut, kolaje, kishte valle motive indiane, valle motive kineze, kishte salsa, bachata, cha-cha-cha. Ku spikaste talenti i të gjitha grupeve, ku mirë pjesë në këtë, mirë pjesë rreth 5 grupe, grup moshash fëmijësh. Është një koncert recital i radhës, që bëhet i çdo vit, ka një synim, largojnë fëmijët, nga rruga, nga stresi, njëkosisht mbajnë gjallë edhe atë që është shqiptare, që është tipike shqiptare. Vallet, dalojmë i kushemi. Ensembli Butrindi ka marrë pjesë jashtë shtetit dhe është ky recital i parë, apo janë disa recitale që janë dhënë në këtë këngë teatër? Po. Ensembli që në krimet e saj, në vitet 1976, kërë për të parë, bërthama e Ensembli Butrindi që ju vendosë dhe jemi në vitet 1978. Ka darë jashtë shtetit që në vitin 80, 81, në Greqi, 85, në vitin 89. Njëkosisht, grupi ri, një ka qënë, ka marrë pjesë në festivalin ndërkombëtare, ku kanë zënë edhe çmimet e parë, festivalin e Sarajevës. Më të parë, në Durrës që bëjnë aktivitetet ndërkombëtare, nga gjitha kanë zënë 3 herë vëllet e para dhe 2 herë ka qënë dhe kupë. Koncerti recital me vallet popullore dhe moderne uli si parin për t'ia lënë radhën aktiviteteve të tjera që kjo qendër është duke përgatitur si enciklopedia dhe talent show, të cilat do të shfaqen gjatë muajit prill.